sepse është momenti tani për të dëgjuar të fundit nga skuadra jote Alma, e cila është Ina, që do të këndoj sonte një tjetër këngë super të vështirë, do të këndoj një ripunim të I Will Survive, një zotë di se si e ka marrë për sipër, si do qoftë mirë priteni me një duar trokitje pas klipit. Ina! Ina, kam dëgjuar për ty që nuk e dash të marrë në voice. Kam dëgjuar që nuk e besu ndoshta më në voice, në betea, nuk e di pse. Të them të drejtën, nuk është çështje që nuk kam besuar në voice, por realisht nuk besoja në kompeticione këtu në Shqipëri. Edhe nuk doja, po ditën e fundit që isha në audicione, shoqëria ime që janë shumë këmbgulës, shumë e kanë bërë. Jo, realisht, bën shumë mirë se më lidhen ato për të më sjellë. Tani e kam lidhur veten për të qëndruar. Edhe e kam shijuar që në fazën e parë ishte shumë surprizë për mua, do të thënë kthimi i karrikeve edhe prisha butoni. Me qëra fjalla, e pakove gjobën? Jo, se më përgjitë. Jo! Për pak me ndova se shpëtova, po ta kam thënë premtimin që ta paguaj unë, që jo. Disë ma pagunte me këndu yll në voice. Atë bëjeti, aty knaqe mund, kur ju këndoni shumë bukur. Taj, atyre mi zhvetu, ti t'ju... T'ju japësh nga një kafe, një drejk që kam bërë mirë që t'kanë sjellë, sepse kjo të regon që miqtë tu kanë më shumë intuitë se ti. Unë pas e të futëm në skenë, nuk gjithë konkurentët, Tomi, ti qëfar kemë të mu? Unë shtrihem, qohem, shtrihem, qohem, bjet fikët 2-3 erë, në mënyrë figurativa, se nuk bjet fikët me vërte. Edhe pastaj, në momentin që dalë në skenë, sa po marë mikrofoni dhe fillon, do me të thënë muzika, për mua nuk kam asgjë, do me të thënë blackout komplet truri dhe vetëm unë edhe skena. Ju kam thënë të gjithave, dole në skenë, je diva. Para se dalësh në skenë, gjeje një pasyre edhe thuj vetit, deri sa të vi radha me kënu, unë jam një diva, unë jam një këngëtare fantastike, unë do t'jap maksimumin. Këtë, jo, unë ndoshta do të këndoj mirë, ndoshta nuk ekziston ekipin të. Ja ku jam, më në fundën e të live, isha e bindur që të arrija deri këtu. Fazat që kam kaluar deri tani, duke filluar nga blindi, betejat edhe nokauti, kanë qenë relativisht të vështira me konkurent të fortë, por që ma kanë dhënë një forcë edhe shtysë që të vi fuqishëm në netet live. Faleminderit. Fillimin pa orkestrë, ma fillo fillimin vetëm pak? Pa orkestrë? I will. E, jo kështë zbet. I will, I. I will. Për gdhele notën e parë, për gdhele vetëm sigurt. Ina është një këngëtare që unë kur këndon ajo shkrihem. Një zë shumë i bukur, një zë do të quaja shumë blues, me elementet muzikës jazz, diçka që unë personalisht të qmoj shumë. Zëri saj, akoma pa këndu, ka melodim brenda. Dhe me thënë tinglon në gjdo moment që ajo edhe kur fletë, edhe kur këndon, zëri saj prodhon melodi. Si që thash, Ina është një nga këngëtare që me të vërtejtë sërë që këndon ajo, unë vetëm bëllë sytë edhe knaqën. Jepi si cilës notë jetë, edhe kur lunë në intervale, për gdhele, jepi vibrato, jepi jetë si cilës notë që e bënë. D'akord? Kënga ime për këtë fazë, për natën e partë live-it, është I Will Survive. E përshtatur dhe është ndëruar një stil që më përshtatet shumë nga Lea McFall dhe realisht shkon shumë sepse I Will Survive deri në fund.
you think I lay down and die? But I will survive. Ina gëndoi I Will Survive, një evergreen bardhëzi. Dhe një tifozëri e tërë aty me pankarta në duar. Shkurtimisht dua, sepse jemi shumë vonë me kohën, po nis nga Genci. Ina është një prej konkurrenteve të mia favorite, kam thonë këtë në çdo puntat. Jam shumë i lumtur që është sfiduar me një material R&B Neo Soul që është ashtu shumë modern, pavarësisht që është këngë e vjetër, po nuk i ngjan asaj. Super, shumë mirë. Si di? Atëherë, duken haptas shihet e Zysh Almës që ka qef dhe bën mirë që i përcjell tek konkurrentët e saj. Është një këngëtare tipike e racës bërtitse, në qoftë se mund ta themi në sensin e mirë të fjalës, që sidoqoftë deri diku e kushtozojnë intervalet e fshira që ka ky material, realizon shumë mirë tesiturën poshtë dhe lart, krijon gjendje, kjo është e rëndësishme. Okej, Jonida. Unë do të them një fjalë, por që gjithmonë e them në sensin e mirë, ishte kafsh. Kaq mjafton, më shkurt se kaq ska. Kisha harruar. Alma. Tani edhe unë duhet në 300 kilometra, si këta tjertë. 320. 20. Ina, ti e din sa shumë të dhumë. Sonte më ke bo shumë krenare. Mbeso, në momentin që këndoj e ti, unë thosha vetë me veti. A do ta kësha realizu unë ashtu si Ina? Wow. Dhe ja t'ishtë konfirmë. Kam gjanë.